TAFA? TAFA. Një ndeshje që nuk nisi ashtu si duhet. Faktikisht në pritmëm me nisi që duhet dhe nuk nisi dhe nuk dira unë që atëm probleme. Kishim shumë probleme në fazën e sulmit dhe në fazën e mbrojtjes. Parë me disa probleme, por përse e morë me vetë dhe arritë me rikuperume. Nuk më nuk... Jo, absolutisht, ne nuk në nërversojmë asi kundërshtarë. Për kundër si unë kam unë bashkë me vajzat e ekipit kena vlerësimin maksimal dhe unë i përgëzoj për lojën që ato banën ekipi i Apollonis. Duke që Vllaznia ende nuk është aty ku duhet. Sakt, nuk jemi aty ku duhet, por shpresojmë vim aty ku duhet dhe aty që të marrim njëjtën ritëm. Kishim shumë luhatje faktikisht. Për shembull shikoj prevalencetin e kuadrës, çdo se do shikoj luhatje. Kaloheshim 3-4 pikë para, kishim rami. Por do e shikojmë me kujdes atë pjesë, do ta vlerësojmë se ku qëndron problemi dhe cilat do jenë problematikat që mund të zgjidhen besoj. Kombinati sa vjen e vështirëson, sepse tashmë kemi sfida të rëndësishme për Vllaznin. Po, kemi dy sfida shumë të rëndësishme, me ekipin e Partizanit në transfer dhe me ekipin e Tiranit në isha fundit. Do punojmë shumë fort, ka shdi me thonë, dhe do mundojmë të marrë më të mirën të në ishën. Nuk kam dëshirë që të flasim e superlativa që do fitojmë, unë mendoj që ne do punojmë shumë fort dhe do mundojmë të marrë më të mirën. Nështë të shka performacion, në pamë që është marrë dhe ato si nuk duhet i në setën e parë dhe vetëm në fund të setën e pjëtë më aktivizua. Në jetë, në valen taktika po? Çdo ekip ka rregullat e tija dhe çdo rregull duhet zbatuhet brenda ekipit. Janë rregullat e ekipit tonë, janë rregullat e ekipit tonë, ja absolutisht penalizim, thjesht janë rregullat e ekipit tonë që duhen zbatuar. Suksesi. Faleminderit për jush.